Seanca jashtëzakonshme që u thirr për sot nga opozita në Ferizaj ka dështuar në mungesë të kuorumit. Partia në pushtet ka bojkotuar seancën, e cila si pikë renditje pati vetëm çështjen e kompanisë pasërtia. Brahim Osmani nga vetëvendosje ka thënë se plani për bojkotim rrjedh nga zyra e kryetarit. Vetëm njëri që ka pasur rast familjar po është në gjendjen e Prishtinë, ai nuk ka mund marrë për të tjerët kanë vetëm sa s'kanë mrejnë janë jashtë për të mrejnë të gjithë për nga opozita, për jashtë të një të reformimit të mratik dhe nga levizja vendose po pothuaj se kanë qenë të gjithë në veçanti njëni për tyni që ka posë rast të familjarë. Mirë po nuk është tim kjo, sepse ju e dini që opozita në Ferizaj po të janë të gjithë prezent, po nuk i ka numrat për të bërë kurumin. Ju e dini se tashmë e vërtetuat edhe ne, edhe jo, për shkak se zyra e kryetarit ka marrë vendim që asamblesë të pushtetit të mos vinë pro në sallë të kuvendit, për ta marrë vendimin për të shakuar aksionerët të cilët tashmë janë dëshmitarë të gjithë qytetarët e komunës tonë për shkak të keq menaxhimit që gjendet me mbeturina në komunën tonë. Pra është komuna e vetme mund të themi që është më së keqti për sa i përket mbeturina në komunën tonë në nivel Kosovë. Ngjashëm edhe flamuri strefi nga LDK tregon se vetëm një antare e kësaj partie nuk qe prezant, ndërsa thot se kuvendi po tregon pa përgjegjësi. Mendoj që numri i kuvendarëve që kanë anëshkuar këtë seancë ishte pothuajse ishin të gjithë. Prej lidhjes demokratike mungoi vetëm Jona Mustafa, e cila kishte rezervuar kohë më parë një termin sa jashtë vendit dhe nuk mund ta anulonte, përndryshe ne si grup parlamentar kemi qenë prezente në këtë seancë, e cila nuk u mbajt. Aksionarët politik, të cilët janë emëruar para 2 viteve, e cilët nuk kanë raportuar asnjëherë në këtë kuvend, sot u mbështetën me një informacion me sabotimin që i ndodhi kësaj seance. Është përkeqësore se si ka degraduar ky kuvend. Edhe një herë e ka konfirmuar atë që kemi thënë në vazhdimsi që kuvendarët e pushtetit janë thjesht, janë shndruar thjesht në makineri vote vetëm sa për të ngritur duart dhe symbyllar votojnë çka do që i paraqitet. Sot është rasti konkret, cilët asnjëherë prej tyre nuk e mori mundin që të vijë të diskutojë ose të na kundërshtojë në këtë pikë të renditjes, por që me një vendim nga lart të gjithë e sabotuan këtë seancë, e cila kishte vetëm një qëllim, shkarkimin e dy aksionarëve të papërgjegjshëm dhe zëvendësimin e tyre me këtë do që pushtetit prapë do t'i propozonte. Donim thjesht të tregonim një përgjegjshmëri të kuvendit dhe të tregonim që duam të marrim masat për këndillën e kompanisë pasërtia. Kjo ishte mbledhja e pare jashtëzakonshme për këtë vit.